Po, më nuk jafë njëri, asë nuk tenë se më njëri, asë nuk kunos njëri për stresën. Zemër po. Tani, jemi qëtë, më flasim ndryshe, tani ne vlen të diskutojmë të modët. Unë të thash lërë, se për desa unë po të shumë dhe ditë t'i s'kishe asë vetë pëse ta risilje, po t'i e risole, zhe unë jo, nuk e te. Unë e risola për efekt se bardhin tha, po t'kishte qënë. Po. Po jo se ke bërë ti. Po të tjerë të flasin që atë duan, ti mos me këthe mua. Edhe ata nuk kanë thënë e ke bërë ti. Ata kanë thënë. A i gjithë. Mos të është e i rast i Sarës. Edhe mund të jetë, po prapë s'ta ka mund fajnë. Po jo më nuk e ke ti fajnë ke ajo gjithë. Ti ke fajnë ke kjo që ma qëpore da unë me vesh një moment. Sa na qëpon ti ne, hajde, i kua i më vesh. Qiko, ti muodhe këtu unë nuk e di qëpon. Ama nese, i kua i më vesh. Ska që. Edhe, ajo ndodhi se nga që unë të kam si gotë të tijë, në përndaj ndodhe e, se o me i tjetër nuk e boja. Po i gjithë se si. Nuk e ka. Po nuk e ka. Ri, se po i fiste për vete. Mua vërët e mundë. Ja, su. Kjo është pytje. Që po këti me situatën e saj? Kështë? Po se po dukesh shumë keq. Ti bën surprizë. Ti je shumë keq shpirti modës. Lena ato të sqaroj gjë. Po se s'mund të bësh si pa punë apo? Chill. Lena gjithë sa më vet ti të sqaroj. Mund drejtove rreth me një dhe më të jepi dashuri thash ti na mos marr punë. Ai na të tjetri që po më tha mu. O Egla, motrën, kushtinën apo kë? Po vetëm po ta. Të marrim vesh se të jemi në vazhdim. Kupton? U drejtu drejt me e, dhe më tha, jepi dashuri dhe vash klut, në mësë ma thuj këtë. Po të që, të me thuj. Dhe mësë i thuj këtë. A i ka shumë. Dhe mësë u kapnim, mësë më përcimin e mu. Ka që kënë shaune. Po që më qimë mu në të loshë. Jepi dashuri në të si se ka nevoj. Po ja e më gjithë dashuri në asaj. Edhe ti, edhe ti. Dhe për këtë të kësë e vashë në ndimit e në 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 Marinesh, Egla. Kë po mra? Egla. Unë gjithë mund bëjë të drejtën. Jeni kushurim, motë të blajnë, apo këtë të këpë një, bëjë përgjishëm. Më drejtu drejt me e. Unë gjithë mund bëjë të drejtën. Të ngusht rethin e drejtën. A i Egla kështë të gjithë rethin, apo jo? Po drejtu drejt me e. Dhe i dha kuna, mos ma të vaj kështu, dhe ti të rëgjë qëtësa, mos ma të qëtësa. A mos më, ani mos më prek pra mu, mos më tuj. Fut pra mu. Tu unë jam, qa ka më ne, një gna. Lene gosën. Pa jo më unë. Ta sëqeroj me gosën tjetër që është zonja të përgjish. Ska në duje fare për shpatë më në ta, ta dish. Pa më re unë gamë në e të ne, a mos li që do, në kështë kemë. Po ula brej nga betona. E di që të zi, po uzure pra me muj. Jo, brej, e di që ti kesh punë. Mos put mu se na pona i qese të putë. Përsa kashë. Unë ula. Përsa kashë. Fajndin. Të du farë. Që do bëzë me tim, ti e organizohë me tim gjëtë. Si vjena angjia. Po dhe ti më, i thu, jam e rritur. Dime, po. Jam e rritur, përës një një. Sorry. Ok. Go ahead. Më falë, Lala. Dhe më përrok në... Se ke i e vërë, duke që më gjerë në më. Më tha, se më tha, ka të bidu më bëmë brënda. Nga ju të rritë. Tri që qujmë në tri. Kur tha i ka të ditë, thëshu, ka të ditë ta mundu.